Menaxhimi I plerave në 20 vitet e fundit në Shqipëri ka ndezur interesa të forta financiare dhe politike. Në deklarata publike, politikanë të ndryshëm, gazetarë dhe ekspertë përplasen për plerat dhe për parat që qarkullojnë në këtë biznes. Në këtë pjesë të dytë të Top Story, ne do të bëjmë një fact-checking mbi akuzat dhe betejën politike, mbi mbetjet urbane dhe inceneratorët. Për herë të parë, do të zbulojmë pse sulmohen politikisht këto sipërmarrje, si nga opozita, por edhe nga segmente të caktuara të maxhorancës. Jemi në Kamëz. Këta punëtor po kryejnë ritualin e përnatshëm të pastrimit të kontenierëve me mbetje nëpër rrugët e qytetit. Kjo është një pamje normale dhe tillë do të duhet të ishte. Bashkia Kamëz e ka zgjidhur problematikën e trajtimit të pastrimit përmes një kontrate koncesionare me kohëzgjatje 12 vite me vlerë 1.3 miliard lekë. Kjo bashki flas në vitin 2018, domethënë në 23/5/2018, është dhënë në koncesion një kompanie private për një periudhë 12 vjeçare, me një vlerë afërsisht $13 milion pa TBSH. Brenda kësaj kontrate përfshin shërbimin e pastrimit, grumbullimit, transportit të mbetjeve. Kompania koncesionare është Alco Impex General Construction me administrator Arber Abazin, nipin e deputetit socialist Sadri Abazi. Ai ka arritur të sigurojë një kontratë të majme nga ish kryebashkiaku demokrat Xhelal Mziu. Moralisht, kjo tregon shtrëmbërimin politik për shkak të interesave financiare, ndërsa ligjërisht nuk përbën asnjë problem. Referuar kontratës, kompania do të duhej që brenda 6 muajsh të realizonte një stacion transferimi dhe diferencimi për mbetjet e riciklueshme. Kanë kaluar 2 vite dhe ky detyrim nuk është përmbushur. Kjo pikë që unë e preka nuk është e plotësuar nga kjo kompani private dhe brenda kësaj pike, më në kohën që kjo kompani do të vete në eficiencë këtë linjë ku kushton mbi 10 milion euro dhe nga të ardhët që do kishte kompania, nga ndarja në burim e këtyre produkteve, Bashkia Kamëz do përfitonte 1.5% të ardhurave. Në moment që unë i mulli të marrë drejtimin e bashkisë, nga e moment, unë vetë personalisht sekretar, të paktën për të mos patur bashkia një faturë ekonomike dhe mos realizimit të pikës saj kontrate nga kompania, ne, domethënë kemi bërë një zbritje rreth 2.5 milion të reja në vit kompanisë. Në nelin 12 të kontratës, qartësisht, sqarohet se kompanisë mund t'i ndërpritet koncesioni në rastin kur nuk përmbush detyrimin për të vënë në punë stacionin e transferimit. Por shkeljet nuk mbarojnë me kaq. Kjo kompani, me mbështetje nga pushtetarët, po i shkakton Bashkisë të Tiranës dhe taksa paguesve një dëm prej qindra mijëra eurosh në vit, duke ja faturuar mbetjet e Kamzës Bashkisë së kryeqytetit. Por, si mund të ndodhë kjo? Mjetet Alco Impex, pasi ngarkohen me mbetje në Kamëz, i depozitojnë në landfillin e Sharrës, duke i deklaruar si mbetje të Tiranës. Ne u interesuam nëse mes Sharrës dhe Bashkisë Kamëz kishte një kontratë për depozitimin e mbetjeve. Jo, aktualisht nuk ka kërkesë apo depozitim për mbetjet urbane nga Bashkia Kamëz. Bashkia Kamëz nuk ka kontratë konkretisht për landfillin e Sharrës, por kompania realisht e ka realizuar deri këtë moment. Dhe si ka vepruar pjesë e saj, nuk mund të hyj në detaje. Fabula është shumë e thjeshtë. Kompania e nipit të Sadri Abazit menaxhon mbetjet e Tiranës në zonën 3, që përfshin kombinatin dhe rrethinat e saj. Makineritë e tij të pastrimit kalojnë edhe në zonën e Kamzës për të mbledhur mbetjet.
dhe i depozitoi në sharr duke i deklaruar sikur janë të kombinatit. Top Story ka ndjekur për disa ditë mjetet e kompanisë që ngarkohen në Kamës dhe transportohen drejt sharrës. Është data 4 shtator 2020. Shohim që mjeti me targ AA634 PB në pronësi të Alko Impex sapo është ngarkuar me mbetje dhe po shkon drejt sharrës. Kamioni futet në impjant, shkarkon mbetjet dhe plotson dokumentacionin. Ky është momenti fiksuar nga kamera e sigurisë, kur mjeti futet në peshore. Në proces verbal, shoferi i kompanisë Alko Impex deklaron me përgjegjësi të plot se mbetjet janë marrë në njësinë e Selitas në Tiranë. Në fakt, siç ne e vërtetuam, mjeti u ngarkua në Kamës. Pamjet që shihni përkasin datës 21 shtator 2020. Jemi sërish duke ndjekur mjetin e kompanisë Alko Impex me targ AA634 PB. Pasi është ngarkuar në Kamës, mjeti shkon drejt sharrës ku shoferi deklaron si mbetje të zonës së kombinatit në Tiranë. Shikoni edhe një herë pamjet e mjetit që ngarkohet në Kamës. Normalisht i përballëm kësaj kontratës cilët ne kemi me koncesionarin, edhe unë nuk mund të flas mes një marrëveshje që mund të ketë kompania private e cila ka marrë përsipër siç e thove lart pastrimin e territorit të Kamës edhe për të dërguar në landfill dhe mes dy kompanive private nuk mund të flasë se si realisht ato operojnë mes njëra tjetrës, nëse ki i dërgon atje me një faturë ekonomike, apo kjo është do thoja një marrëveshje mes dy kompanive private mes dy koncesionarëve. E njëjta shkelje është faturuar përmes pamjeve edhe në datën 24 shtator 2020. Sërish, shoferi deklaron në proces verbal se mbetjet i përkasin njësisë së kombinatit në Tiranë. Tani, le të shohim edhe një herë se ku është ngarkuar ky mjet me mbetje. Është e qartë se skenari ndjekur është i njëjtë, ashtu siç ndodh prej kohësh. Drejtuesi i mjetit, në një rast ndjekje nga grupi xhirimit të Top Story, ka pikasur se monitoroi. Ai ka hezituar të shkojë drejt sharrës. Pas disa orësh, më në fund i drejtohet landfillit. Por, duke konstatuar këmbguljen e ekipit të Top Story, ai ndalet në afërsitë të impjantit të sharrës.
Kur kupton se ishte zbuluar, shoferi i kamionit të Alko Impex vendos të ndryshojë drejtim. Në territorin e Bashkisë Kanës, mesatarisht janë 70 deri në 80 mos gabohem tonë në ditë, të cilat transportohen drejt Sharrës. Pra, çdo 24 orë, Alko Impex i shkakton Bashkisë së Tiranës plot 2300 euro dëm, duke i deklaruar mbetjet e Kamzës si mbetje të Tiranës. Kompania e nipit të deputetit socialist ka marrë plot 30 milion euro tendera pastrimi në 4 vitet e fundit. Në pjesën e parë të dokumentarit, e treguam se si mbetjet e kavajës idheshin në një fushë në mënyrë antiligjore për të shmangur kostot e trajtimit. Tenderi i pastrimit aty është fituar pikërisht nga kompania Alko Impex. Ne treguam këtë rast për të thënë se interesat financiare për plerat prekin edhe familjar të politikës. Pikërisht ta njerëz, si nipi Sadri Abazi dhe të tjerë, nuk duan kontrollin mbi plerat. Nëse landfilli i Sharrës do të ishte pa kontroll, si një kodrin me plera, kushdo do të kishte akses, për kompaninë Alko Impex do të ishte shumë herë më mirë. Sot monitorimi dhe gjurmimi i plerave ka bërë që të thyen shumë balanca, të bjerë fitimi dhe të humbasin influencën politike shumë deputet dhe kryebashkiak. Tani, do të ndalemi në disa rrethe të Shqipërisë për të kuptuar interesat financiare dhe politike në menaxhimin e mbetjeve. Këtu jemi në Bashkinë Belsh, pjesë e qarkut të Elbasanit. Në vitin 2016, kjo bashki bën një tender për pastrimin e qytetit për 4 vite, me vlerë 82 milion lekë të vjetra. Kjo shifër është e pranueshme, duke llogaritur popullsinë e Belshit. Vim në vitin 2020, kur duhet të tenderohet sërish pastrimi i Belshit. Kësaj ere, tenderi bëhet 410 milion lekë dhe është pothuajse 5 fishi tenderit të mëparshëm. Për të justifikuar këtë fryrje të plerave, zyrtarët e Bashkisë së Belshit kanë bërë një studim, sikur qyteti i tyre gjeneron mbi 2700 ton plera në vit. Sot Belshi i depoziton mbetjet në impjantin e Elbasanit, ku çdo mbetje matet përpara se të shkojë në djegje. Top Story i dërgoi një kërkesë zyrtare impjantit e Elbasanit, i cili na vuri në dieni se Bashkia e Belshit depoziton aty rreth 150 ton plera në muaj, ose rreth 1800 ton plera në vit. Pra, Bashkia e Belshit ka rritur artificialisht shifrën prej 900 ton plerash në vit për ta pesfishuar shumën e tenderit. Natyrisht, ky është një dëm financiar, por më tepër se kaq, është një marrëdhënie interesash mes bashkisë dhe kompanive private të ngritura mbi plerat e qytetit. Tani shkojmë tek një bashki tjetër, atë të Peqinit. Në dokumentat që ka siguruar Top Story nga prokurimet publike në vitin 2016, për pastrimin e qytetit është bërë një tender prej 640 milion lekësh për shërbim 3 vjeçar. Ndërkohë pas mbarimit të kësaj kontrate, në janar të vitit 2020 bëhet sërish i njëjti tender dhe vlera e shpenzuar kësaj ere është 1 miliard lekë për shërbim 3 vjeçar, pra 360 milion lekë më tepër. Ky shtim fondi nuk ka asnjë shpjegim, sepse në të dhënat e siguruara nga Top Story, në Bashkinë e Peqinit, nuk ka prurje më të madhe popullsie. Madje nga viti 2016 deri më sot, një pjesë e mirë e banorëve kanë zbritur në Elbasan. Bashkia e Peqinit nuk i sjell mbetjet në impjantin e Elbasanit, sepse nëse plerat maten në peshore, atëherë zbulohet abuzimi financiar me zyrtarëve dhe kompanive private. Vijoj me një tjetër bashki, atë të Librazhdit. Në vitin 2016, kjo bashki realizon një tender për pastrimin me vlerë 480 milion lekë të vjetra për 4 vite. Fituese është kompania e nipit të Sadri Abazit, Alko Impex. Pasi mbaron kjo kontratë, në korrik të vitit 2020, Bashkia e Librazhdit shpall sërish fituese kompaninë e nipit të Sadri Abazit për pastrimin e qytetit, por kësaj ere me një vlerë pothuajse 3 herë më të lartë, rreth 1.2 miliard lekë. Njësoj si në Bashkinë e Peqinit, edhe Librazhdi për të justifikuar këtë rritje, ka përpiluar një studim ku thotë se në muaj gjenerohen 330 ton mbetje.
Sërish Top Story u interesua pranë landfillit Elbasanit, aty ku depozitohen të gjitha mbetjet e Librazhdit. Sipas të dhënave të siguruara nga impianti, kompania e nipit të Stadria Bazit depoziton rreth 200 ton plera çdo muaj. Kjo do thotë se 1560 ton mbetje nuk ekzistojnë në këtë bashki, por e ka rritur artificialisht sasinë e plerave për të shtuar buxhetin prej 1.2 miliard lek për kompaninë e nipit të deputetit socialist. Ndërkohë, ka edhe bashkisja e Gramshit, e cila ka vendosur të zhvillojë tender për mbetjet urbane, duke u bazuar tek sasia që dërgohet në impiantin e Elbasanit. Ne i sollëm këto shembuj për të kuptuar se mafia e plerave nuk ka interes të kontrollohet në asnjë cep të Shqipërisë. 3 impiantet, ai i Elbasanit, i Fierit dhe i Sharrës, bëjnë matjen faktike të plerave, dhe kjo sjell një kontroll zinxhir deri tek tenderimi i bashkive. Kjo shpjegon se as zyrtar lokal dhe as kompanitë private nuk kanë interes të nënshtrohen një proces si gjurmimi dhe matjeje të mbetjeve urbane, pasi në këtë mënyrë do të frenojë grabitja e fondeve publike. Në pjesën e parë të dokumentarit, treguam interesat financiare për plerat në radhët e socialistëve. Tashmë, do tregojmë interesat që kanë demokratët nga Lulzim Basha, familjarët e tij, e deri tek dhëndri ish kryeministrit Berisha, Jamar Bërmaltezi. Dëgjoni këtë sinkron të kryebashkiakut të Tiranës, Erion Veliaj. Ai akuzon Bashën për gjovënie, sulme selektive dhe përfshirje të familjarëve në biznesin e plerave. Ky është e plan biznesi Lul Bashës, që ai dhe kunati i tij në kurriz të qytetit, një qytet i cili prodhon të njëjtat mbeturina, në vend që ta bënte 30% më pak, siç po e bën sot, do ta bënte 30% më shumë, pse ndërpriten gjithë këto protesta? Pse sot nuk ka protesta për pallatet e Liga Liçeni? Pse sot nuk ka protesta për kullat në qendër të Tiranës? Sa merr për çdo protestë të stisur? Në fakt, deklarata e Veliajt është e vërtetë. Në kohën kur ishte në krye të bashkisë, Basha kontraktoi një kompani monopol për diferencimin e mbetjeve për riciklim në landfillin e Sharrës. Subjekti në fjalë, i quajtur Green, kishte lidhje të afërta me kunatin e tij, Erion Yusufin. Kompania kishte drejtues ligjor shtetasin Oliver Shtyllën. Ndërkohë kompania tjetër, Albanian Company of General Services, me pronar Dionis Teqajn, ishte ajo që kryente riciklimin e mbetjeve të diferencuara nga Green. Në këshillin mbikëqyrës të kompanisë së Teqas, ishte antar dhe kunati Bashës, Erion Yusufi. Biznesmeni Dionis Teqa është pronar i kompanisë Megatek, ku rezultonte sërish antar i këshillit mbikëqyrës Erion Yusufi. Në Megatek ishte i punësuar edhe shtetasi Oliver Shtylla, i njëjti që figuronte administrator i kompanisë që bënte trajtimin e mbetjeve në Sharr. Kjo që po ndodh, duket qartë që ka një prapasken të tipit mafioz. Pra në Tiranë po ngrihet një monopol për t'u hequr ju të drejtën që të keni të ardhura, ato të ardhura minimale, dhe këto t'i grumulloj një dorë dhe kjo dorë të kryej këtë biznes. Biznesi plerave në kohën e Bashës ishte tepër agresiv. Për herë të parë, u pan nga media se si dhunoheshin romët që mblidhenin skrap në koshat e mbeturinave. Bashkia e Tiranës, në drejtimin e Bashës, kishte nxjerrë në rrugë policin bashkiake për të dhunuar dhe arrestuar çdo pjesëtar të komunitetit rom që prekte kazanët e plerave. Kjo ishte një goditje për këtë komunitet, që përbëhej nga 22.000 persona dhe kishin plerat të vetmin ushqim për mbijetesë. Kjo këtu brapa është arsye që shpjegon dhunimin e romëve në rrugët e Tiranës ditën dhe natën nga policia bashkiake e Tiranës. Kjo është prova e vërtet që qytetarët nuk janë të parat, po kunati është i pari. Në atë kohë romët u ngritën në protesta, sepse nuk po lejoheshin të grumbullonin materialet e riciklueshme. Biznesi i shndruar në monopol në duart e Lulzim Bashës po kthehej në shqetësim. Jam veti nënt, pa nim sociale, ushqie me mbeturinat. Bashkia del na merr karrocët, na merr shpirtin them. Që unë nuk kam smun, në matetë tona, me kazonat. Vi dalë policia, na rrafi, na mori mjetet.
Ku që kemi ne, më gjithë kalamoj. Kom 8 kalamoj unë për të marrë. Rafi policia na ka shty, na ka ofendu me llafe të pista. Ku ti çojnë ato 5 kalamoj që kam? Ai duhet kapi ato që merren me pisliqe më të larta, jo ne që dalim nga koshi i plerave. Plani Bashës për të futur familjarët e tij në biznesin e plerave, në atë kohë ishte edhe më i madh se kaq. Në vitin 2011 janë zhvilluar debate të ashpra në parlament, pasi në ndryshimet ligjore për menaxhimin e mbetjeve i japej rrugë dhe importit. Kjo, duke i se lidhej me bizneset e riciklimit që kontrolloheshin nga vetë Lulzim Basha. Sali Berisha, këtu e 6 vite më parë, inicoi një betejë kundër një vendimi për importin e mbetjeve në territorin e Republikës së Shqipërisë. Atëherë ishte thjesht opozitar, tani është biznesmen. Kjo është diferenca midis dy Sali Berishave. Vijojmë në një tjetër moment. Në gusht të vitit 2016, aksidentalisht u mbjetën një ri në landfillin e Sharrës, Ardit Gjoklej. Në atë kohë, u zhvilluan disa protesta kundër Bashkisë së Tiranës dhe Partia Demokratike e rrëmbeu si kaos. Por çfarë ndodhi? Në asnjë prej denoncimeve të demokratëve dhe të Lulzim Bashës, nuk përmendej emri i kompanisë që menaxhonte Sharrën, madje as pronari i saj. Kjo e kishte një shpjegim. Sharra menaxhoi nga kompania 3R në pronësitë e Durin Teqes, kushuririt të parë të Dionis Teqes, ortaku të Kunatit të Bashës, Erion Isufi. Kjo ka një dallim të madh nëse shikon sot diskursin politik të Bashës. Sot, ai përmend çdo kompani me emër, çdo pronar të supozuar sipas tij dhe familjar të pronarëve. Duket qartë që goditja ndaj tre impianteve të plerave sheh interesin e Bashës dhe familjarëve të tij kur të vinë në pushtet. Kjo sepse Kryedemokrati nuk merret me asnjë koncesion tjetër përveç inceneratorëve. Këtë ja vën në dukje edhe kundërshtarët politik. Pyetja për gjithë demokratët është pse nuk protestohet sot për rrugën e Kombit. Çfarë mori Kunati që të mbyllej protesta me një fishkëllim? Sa vila morin Valamar në gjirin e Lalzit, Lul Basha dhe familja e tij që të mos përmenden më qendrat komerciale në Tiranë. U përmenden disa oligarkë që kanë vilat në Lundër. Sa vila mori Lul Basha në Lundër që të mos vazhdojë të përmendi më oligarkët? Sa vlente makina që mori Lul Basha nga kontraktori i Astirit që ta ndërpriste me një fishkëllim, me një telefonat të gjithë protestën e Astirit? Le të ndalemi tani tek projektet për menaxhimin e mbetjeve që kishte Lulzim Basha gjatë kohës që menaxhonte Bashkinë e Tiranës. Kur kryetar bashki ishte Lulzim Basha, i dha okay një plani i cili ishte shumë ndryshe nga ky plan. Ishte një plan i cili propozonte një pagesë 37 euro për ton. Ndërkohë që në fillim qyteti do paguante 34.6 milion euro kompanisë. Ndërkohë sot realiteti është krejt ndryshe. Ne jo vetëm që nuk e paguajmë këtë 34.6 milion euro, por ne në vend që të paguajmë 37, ne paguajmë fakt 29 euro për ton. Ky është dokumenti firmosur nga ish kryebashkiaku Lulzim Basha, që jep miratimin për projektin për të cilin flet Veliaj. Aty përcaktohen termat financiar për investimin, që kushton plot 34.6 milion euro me financim nga shteti. Tarifa e shërbimit është 37 euro për ton për 20 vite. Nëse krahasojmë shifrat, ky projekt i Bashës do të kushtonte shumë më tepër se sa menaxhimi aktual i mbetjeve. Në Tiranë depozitohen 800 ton mbetje në ditë dhe me tarifën e Bashës prej 37 euro, shqiptarët do të paguanin rreth 11 milion euro në vit. Për 20 vite sa ishte parashikuar kontrata e Bashës, kjo kosto do të shkonte në 220 milion euro. Kësaj shifre, duhet i shtojmë edhe 34.6 milion euro financim për projektin, që shkojnë në total afro 254.6 milion euro. Tani, të rikthehemi te koncesioni i sotëm i Sharrës. Me shifrën prej 29 euro për ton, në total në një vit shqiptarët do të paguajnë 8 milion euro, dhe nëse llogarisim 20 vite, aq sa kishte propozimin Lulzim Basha, kjo shumë do të shkojë në 160 milion euro. Këtu nuk përfshihet asnjë kosto për financimin e ndërtimit, pasi çdo gjë mbulohet nga privati. Pra, nga dokumentat duket qartë, diferenca prej 90 milion eurosh më pak, që trajton sot mbetjet koncesionari i Sharrës. Në këtë kohë, ku njerëzit kanë kaq shumë nevojë fundi, lekët që u ambledh me pikatore, familjeve në nevojë, biznesave në faliment, ja jep me lopat inceneratorëve 2 milion euro vetëm javën e kaluar. Në fakt,
Parat për të cilat flet kreu i opozitës nuk janë asgjë tjetër, veç se tarifa e shërbimit prej 29 euro për ton për mbetjet e trajtuara. Siç e sqaruam në pjesën e parë të dokumentarit, investimi prej 128 milion eurosh vulohet totalisht nga paratë e koncesionarit. Bën përshtypje fakti se politikanët fillojnë të shqetësohen për mjedisin dhe paratë e harxuara vetëm atëherë kur janë në opozit. Sot, sulmojnë politikisht impiantet e trajtimit të mbetjeve. Por dikur, kur ishte në qeveri, opozita e sotme ishte nisur lëvizjet pikërisht për incinerator. Kjo duket qartë në deklaratën e ish-ministrit mjedisit në qeverin Berisha, Fatmir Mediu. Tashmë ka teknologji të cilat janë shumë të avancuara që bëjnë ndarjen e mbetjeve, një riciklim të tyre, bëjnë kompostimin e mbetjeve organike, një trajtim të tyre për energji, për biogas, por edhe për energji elektrike, të cilat do të thonë arrin në një riciklim do të thosha total rreth 90%. Përveç Lulzim Bashës, përpjekje për të shpërdoruar fonde për menaxhimin e mbetjeve ishin edhe në nivel qeveritar. Në vitin 2012, qeveria Berisha ishte miratuar ndërtimin e një landfilli të posaçëm për Durrësin në zonën e Manzës. Vlera e investimit ishte 2.8 miliard lek ose 22 milion euro pa TVSH. Projekti mbeti pezull pasi e djathta humbi zgjedhjet në vitin 2013 dhe doli në opozit. Me dërgimin e mbetjeve në Sharr, 22 milion eurot e projektit janë para të kursyera, pasi vetë Banka Gjermane, KFV, nëpërmjet një studimi të kryer, rekomandon që Durrësi dhe Tirana të kenë vetëm një vend për trajtimin e mbetjeve, Sharrën. Gjeta një projekt ku ndërtohej një landfill në Manzë, pa u caktuar trulli, me një kosto landfilli 30 milion euro, 37 miliard lek vjetra, dhe me një kosto që qytetarët e Durrësit paguanin 30 euro për ton. Unë e gjeta të aprovuar nga Berisha dhe nga Mediu dhe e çova tek Rama. Me idenë t'ja bëja Durrësit të nder, pavarësisht se isha i bindur që ishte një gjë jashtëzoologjike. Dhe e dërgova dhe Rama nuk e kaloi. Qeveria Rama nuk e kaloi. Ajo ngeli atje. Sot, idhen akuza për tarifën e Sharrës, që është më e lira në Evropë. Por, projekti Manzës që parashikonte thjesht depozitim, kishte të parashikuar një tarif prej 3.747 lekësh ose 30 euro. Nëse llogarisim për 200 ton mbetje në ditë që prodhon Durrësi, kostoja do të shkonte plot 6.000 euro. Për një vit, rreth 2.2 milion euro dhe në 30 vitet kontratës, plot 65 milion euro. Shtuar paratë e investimit për 22 milion eurosh që do të paguheshin nga shteti, shuma shkonte në 87 milion euro. Për më tepër, landfilli do të kishte vetëm 20 vite jetë. Mbetjet nuk do të trajtoheshin, por do të krijonin një kodrin të izoluar me ptera. Shpesh në media keni vënë re se dhënë rish kryeministrit Berisha, Jamarbër Maltezi, shkruan me një gjuhë të egër kundër menaxhimit të mbetjeve dhe incineratorëve. Ky protagonizëm i Maltezit në fakt sheh interesa të forta për plerat. Top Story ka siguruar dokumenta dhe të dhëna se si Maltezi ka përfituar me 10 projekte mjedisore për menaxhimin e plerave, kur vjeri i tij ishte kryeministri i Shqipërisë. Në vitin 2010, Banka Botërore financoi një projekt për menaxhimin e integruar të mbetjeve dhe pastrimin e zonës bregdetare. Për ndjekjen e këtij projekti, Ministria e Punëve Publike angazhoi dhënrin e kryeministrit Berisha, Jamarbër Maltezin, në konflikt të hapur interesi. Projekti që menaxhonte Maltezi ishte një buxhet prej 27.5 milion dollarësh dhe kishte për fokus pastrimin e mbetjeve të rrezikshme në Porto Romano, ndërtimin e një vend transferimi mbetjesh në Imar dhe ndërtimi një landfilli në Bajkaj të Sarandës. Nëse i shohim me vëmendje këto 3 investime, Porto Romano u kthye në zonën më të ndodhur të Durrësit. Vend transferimi i Imarës nuk u vu kurrë në punë, ndërsa landfilli Bajkaj në Sarandë është jashtë do standardi. Kjo është puna që ka bërë Jamarbër Maltezi me 27 milion dollar, ku përveç konfliktit të interesit për shkak të vjerit, dyshime ngrihen edhe për shpërdorim të fondeve të huaja. Aso kohe, vetë Banka Botërore nisi hetimet për këtë skandal, por sot e kësaj dite nuk dihet se si arriti të shpëtojë nga drejtësia Maltezi dhe grupi që menaxhoi projektin. Por përfitimet e Maltezit nuk përfunduan me kaq. Në vitin 2012, Lulzim Basha drejtonte Bashkinë e Tiranës dhe landfillin e Sharrës e menaxhonte ortaku i kunatit të tij. Aso kohe, Basha i kërkoi dhëndrit të Berishës që të bënte një vlerësim mjedisor për Sharrën.
por shikoni se çfarë shkruante në raport maltezi për landfillin e Sharrës, që menaxhonte indirekt Kunati Bashës. Me një ndihmë financiare nga qeveria italiane, një kredi prej 4.6 milion eurosh, është ndërtuar një landfill i ri sanitar në Sharr. Pas vënies në funksionim, landfilli i Sharrës ka përmirësuar mjaft mjedisin, sidomos cilësinë e ajrit në rrethinat e tij. Pra, maltezi po manipulonte publiku në vitin 2012, duke thënë se Sharra kishte parametra normal të mjedisit. Kjo është një e pavërtet. Mjafton të shikosh pamjet e asaj kohe dhe era e rëndë që deportonte deri tek 21 dhjetori dhe kupton se çfarë vlerësimi në këtë mjedis ka bërë Dhëndri Berishës. Në të njëjtin raport, maltezi sugjeronte që të krijojë një landfill tjetër mes Tiranës dhe Durrësit. Vlerësimi i projektuesve të landfillit është se landfilli i ri në Sharr do të zgjas vetëm deri në vitin 2015, vit pas të cilit duhet gjetur një vend tjetër. Bashkëpunimi Italian për Zhvillim ka ofruar një fond për studimin e identifikimit të vendit. Propozimi fillestar është që Tirana dhe Durrësi mund të ndajnë një landfill të kombinuar diku në kodrat midis dy qyteteve. Pas këtij propozimi, shiheshin interesa të reja, pasi bëhej fjalë për ndërtimin e landfillit në Manës, ku e përmendëm pak më parë. Mjaftojnë këto dy raste për të kuptuar sulmet e maltezit ndaj impianteve të Tiranës, Fierit dhe Elbasanit. Duket qartësisht se interesi i Dhëndrit të Berishës është penetrimi i tij në biznesin e plerave, njësoj siç bëri gjatë qeverisjes së Partisë Demokratike. Top Story njoftoi në nisje të dokumentarit se do të kryente një proces fact-checking të deklaratave politike, që prej disa javësh kanë mbushur studio televizive me debatin për inceneratorët. Në qoftë se ti do shikosh Sahatin, do dalësh këtu dhe të thosh që dashuria ime për Edi Rama është kaq e madhe sa më shkthyer në një verbri dhe unë patjetër do të them që do asgjë, do dalësh. Kur do shikoj është Sahati që aktorët e politikës apo komentatorë të ndryshëm kanë hedhuri e dyshimi mbi kontratat për ndërtimin e impianteve. Fatura që vjedhja me inceneratorët, me tendrat e korrupsionit dhe me koncesionet do të jetë dy fish më e lartë për vetë faktin se nuk e ndali as në kohën kur njerëzit kishin më shumë nevojë. A ka pasur një dokument të vetëm që të justifikonte faktin që nga 12 landfille rajonale ne kaluam menjëherë brenda ditës tek incenerimi? Në ligjin për menaxhimin e integruar të mbetjeve, në nenin 6, qartësisht sqarohet në hierarkinë e trajtimit të mbetjeve se asgjësimi përbën një prej opsioneve. Plani kombëtar i menaxhimit parashikon 10 zona menaxhimi, në 3 prej të cilave incenerator. Ky plan është finalizuar duke u mbështetur mbi studimet e Bankës Gjermane KfW. Kjo i jep përgjigje dyshimeve të tabakut. E lexuat raportin e progresit të BE-s, çfarë thoshte për incenerimin? Këtë pyetje kam vetëm. Sigurisht e lexova dhe atë, e lexova. Po, që thoshte që nuk është në përputhje incenerimi me akin e BE-s. Po si ka mundësi thotë BE-ja nuk është e përputhshme kur 50% e mbetjeve në vendet më të zhvilluara europiane sot djegin mbetjet. Ne dini që ne jemi vendi vetëm i Ballkanit Perëndimor që ndërtojmë incenerator. Në fakt, në pjesën e parë të dokumentarit, ne treguam se incenerator kishte edhe Shkupi, por të një teknologjie mjaft të vjetër. Po ashtu në proces dhe projekte janë inceneratorët në Bosnjë, Serbi, Greqi e me radhë. Nëse i referohemi statistikave zyrtare në vendet më të zhvilluara evropiane, sot menaxhimi po fokusohet mes riciklimit dhe asgjësimit. Suedia inceneron 53% të mbetjeve për prodhim energjie. Finlanda inceneron plot 57% të mbetjeve. Danimarka dhe Norvegjia incenerojnë nga 51% të mbetjeve për prodhim energjie. Edhe Zvicra asgjëson plot 48% të mbetjeve. Pra, vendet me standardet më të larta mjedisore po shkojnë drejt incenerimit. Në diskursin publik, shpeshherë kemi parë se si politikan apo analistë të ndryshëm, qëllimisht kanë ngatruar momentet procedurale të 3 prokurimeve të ndryshme për të fabrikuar të pavërteta.
Për të sqaruar publikun, ne do të analizojmë sipas rastit procedurat e ndjekura për 3 inceneratorët. Qëllimi është kontrolli fakteve për të hedhur dritë mbi mjekullën e krijuar. Dje kjo zonja me 100.000 lekë në xhep dhe thot, mu për këtë mrekulli që do i bëj Elbasanlive dhe shqiptarve, më duhen 21.6 asash ajo milion euro. Kush e gjykoi? Kë mblodhet me këtë u konsultuat që kjo mund të bëj 30, 40, 5 milion. Nëse i referohemi kësaj tabele, shohim se në vendet e tjera, veprat të ngjashme kanë kushtuar më shumë se 2 fishi. Për nga kapacitetet, impianti i Elbasanit është i ngjashëm me atë të Glenfarg në Britaninë e Madhe, që ka kushtuar plot 70 milion pound, rreth 4 herë më shumë. Shikoni këtë deklarat të dhëndrit të Sali Berishës, Jamarber Maltezi, në 1 dhjetor 2017. Mes një tryeze, ku nuk ka ekspert që ta kundërshtojnë, ai thot disa të pavërteta. Kjo është piramida e mbetjeve sipas Komisionit Evropian. Me i herë qeveria jonë ka shkuar dhe para fundit. Asnjë gjë për tjerë. Të tjerat jo detyrimisht kërkojnë kaq shumë para. Për çdo që e dëgjon, Maltezi mund të duket i besueshëm, sepse jo çdo kush e njeh menaxhimin e mbetjeve. Në fakt, në të 3 impiantet kryhet ndarje e mbetjeve për riciklim, trajtimi i mbetjeve me djegje për prodhim të energjisë dhe më pas trajtimi i rit në landfill. Pra, po të shohësh tabelën që tund Maltezi, në fakt, i përfshin të gjitha hallkat e menaxhimit të mbetjeve. Dëgjoni sërish Maltezin se çfarë deklaron në emisionin të paekspozuarit. Ndryshimi me koncesionet më parshme ishte që koncesionet më parshme privati fuste parat dhe më pas i nxirrte gradualisht. Kurse te këto koncesione, taksat tona paguhen fillimisht, ai aty më pas del në treg ndërkombëtar dhe shef, a ka ndonjë që di me ma bë këtë më lirë? Kjo është e pavërtet, sepse nëse i referohesh transaksionit të thesarit të shtetit, sot që flasim, janë kryer vetëm 15.3 milion euro pagesa dhe akoma nuk është bërë likuidimi total prej 21.6 milion euro. Shikoni si tund edhe një tjetër letër Maltezi, që thot se kontrata e blerjes së impiantit të incinerimit në Elbasan ka kushtuar 15 milion euro dhe pjesa tjetër është grabitur. 4 muaj, 13 milion euro në xhep, sepse kontrata me italianin urdhëku e ke e formës me Çelsa në dorë e Elbasanit. 7 milion euro, nga 22 në 15, dhe e Fieri nga 28 në 15, 13 milion, 20 milion euro zotërit po marrin vetëm për këto 2 gjëra. Natyrisht, dhëndri Berishës e di shumë mirë se çfarë po flet, sepse ai nuk është naiv. Kontrata e dedikuar për inceneratorin është 15 milion euro, por janë bërë investime të tjera për depozitimin e dampës së vjetër të plerave në fushën ekzistuese, landfill i ri pranë inceneratorit dhe punime të ndryshme civile. Pra, të gjitha këto janë kosto mbi impiantin prej 15 milion eurosh. 400 milion euro të shqiptarëve për mafian e plerave. Paratë e shqiptarëve në kohë pandemie në xhepat e mafjas plerave Edi Ramës, Arben Ahmetajt, Erion Veliet me shok. Impianti i trajtimit të mbetjeve në Tiranë kushton 128 milion euro. Të ardhurat për ndërtimin e saj sigurohen nga koncesionari. Tani le të analizojmë pak shifrën, 430 milion euro që thot Basha dhe ish deputetat e tij. Aktualisht, koncesionari merr 29 euro për ton. Në Tiranë depozitohen 800 ton mbetje në ditë në Sharr, që i bie rreth 8.4 milion euro. Nëse e llogarisim për 30 vite, të ardhurat e kompanisë do të jenë 254 milion euro. Nga këto ishet investimi prej 128 milion eurosh, si dhe 90 milion euro të tjera që përllogaritet mirëmbajtja e impiantit për 30 vite. Pra, koncesionari mund të ketë një marsh fitimi nga 35 deri në 50 milion euro. Kjo është një llogaritje e thjeshtë që rrëzon propagandën e Bashës prej 430 milion euro. Në Beograd, një incenerator i ngjashëm do të kushtoj plot 350 milion euro. Pra, 3 herë më shumë. I kanë krijuar punë inceneratorit të Tiranës sepse po detyrojnë Durrësin të sjellin në Tiranë. Kanë shpallur gjendje të emergjencës mjedisore në Durrës, sepse duan që mbetjet e Durrësit t'i sjellin për të furnizuar inceneratorin e Tiranës, që të ketë para ai zotëria, që të kryejë investime se nuk kanë para. Çështja ishte për zgjidhje, por ama emergjencë, pastaj që të vijë tek një
tek një aferë me qindra milion euro, kjo më duket si një rrugë shtruar për të ardhur këtu. Ka një abuzim të madh me akuzat që lëshojnë për mbetjet e Durrësit. Në pjesën e parë të dokumentarit, ne treguam se si Porto Romano ishte shndruar në një bombë ekologjike që po merr zgjidhje. Mbetjet e Durrësit po trajtohen në sharr, ashtu siç parashikon strategjia kombëtare që e bashkon një zonë të vetme me Tiranën. Kanë detyruar të gjithë firmat e ndërtimit me vendim të veçantë Këshillit Bashkiak që të kryejnë procedura me inceneratorin e Tiranës. Kanë marrë gjithë ricikluesit e vegjël i kanë çuar ke inceneratori i Tiranës. Për herë të parë, në impjantin e Tiranës parashikohet një qelizë e posaçme depozitimi për inertet që krijohen nga firmat e ndërtimit. Kjo është arsyeja pse sot një pjesë e madhe e oligarkëve dhe politikanëve sulmojnë koncesionarin. Depozitimi në landfilli i inerteve është standard europian, vend që të hidhe në fusha polumenj, siç ka ndodhur në këto 30 vite. Sot janë ngritur pikpyetje të mëdha nga opozita dhe analistë ndryshëm të medias lidhur me procedurat e tenderit për koncesionin e Sharrës. U bë një tender ndërkombëtar, po që s'erdhi asnjëri tjetër. Okej, ajo po thonë, ajo nuk është. Jo, më fal, edhe tenderi ndërkombëtar që duhet rrinte 52 ditë hapur, ndeti vetëm 16 ditë. Procedura për koncesionin e Sharrës është çelur më 23/06/2016, kur 2 kompani italiane dhe një partner shqiptar kanë paraqitur propozimin e pakërkuar për ndërtimin e impjantit. Procedura ka zgjatur plot 14 muaj deri në nënshkrimin e kontratës në 31 gusht të vitit 2017. Sipas parashikimeve ligjore, u bë shpallje e tenderit ndërkombëtar që qëndroi i hapur për 50 ditë. U bë edhe njoftimi për kompanitë e interesuara në median prestigjioze The Economist. Gjatë procedurës, u miratua një VKM që i jepte 8% pik bonus subjektit që paraqiti propozimin e pakërkuar dhe financoi studimin e fizibilitetit. Në këtë dokumentar, e treguam se si janë të lidhura interesat e politikës me biznesin e mbetjeve. Pikërisht, këto interesa kanë fabrikuar akuza që u rrëzuan nëpërmjet verifikimit të fakteve. Në fund, ajo që mbetet janë faktet.